Partizani është përfshirë nga kriza në këtë fillim sezon, të kusht kanë grumbulluar vetëm një pikë në tre takime, dhe aktualisht mbajnë në vendin e fundit në renditje. Në këtë situatë vështirë ka qenë vetë kapiteni Dris Batha, ai që ka vendosur fytyrën, duke i kërkuar ndjes tifozëve, tekse i ka cilësuar si thjesht shpifje, fjalët për një përçarje mes grupit të lojtarëve. Ta filloj duke i kërkuar falje të gjithë tifozëve që kemi zgënjur me rezultatet që kemi marrë këto tre ndeshjet e para. Atyre i detyrohemi më shumë se kaq. Ndërsa për zërat që qarkullojnë që ka grupe brenda skuadrës, dua ta them që mos përsëritet më herë tjetër sepse është një shpifje që bëhet kundrejt Partizanit. Nuk ka grup aty. Aty është vetëm një grup për të mirë në Partizanit, vetëm kaq. Nuk ka 30 vjetër, ka vetëm një ekip. Mes fushori pranoi se përgjithësia është e të gjithëve, ndërsa nuk komentoi rreth spekulimeve për një shkarkim të mundshëm të Julianos, nëse skuadra dështon sërish në takimin e radhës. Përgjithësitë janë të gjithëve neve, nga lojtarët, nga stafi, nuk mund të vësh gishtin te dikush që të ngarkosh të përgjithësi. Jemi të gjithë fajtorë për këtë start negativ që po bëjmë. Këtë pyetje nuk duhet ma bëni mua se nuk përgjigjet lojtari. Edhe nuk e mendoj një disfat të tillë. Sigurisht, çdo trajner e thashë ka ato taktikë, mënyrën e vet lojës, edhe Juliano është ndryshe nga Starova, por që po ambientohemi goxha shpejt edhe me lojën që kërkon trajneri i ri. Partizani do të përballet me Naftotar në sfidën e kthimit në Kupën e Shqipërisë, e më pas do të sfidojë Lushnjën në kampionat.